Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës, ju ftojmë këto momente të lusim së bashku mbrëmësoren. Sot është e diel dhe jemi në javën e 5 të kohës së kreshmeve, psalmet i marrim nga java e parë e psalterit. O Hyj, më eja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdia Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Himni. Dëgjo o Krijues dashamirës, me lot po të lutemi. Ndër agjërime të shenjta ke themeluar kreshmët. Gjurmues hyjnor i zemrave, që njeh dobësitë e forcave, atyre që ka ti kthehen, jepu hirin e faljes. Vërtet kemi bërë shumë mëkate, të penduarve jepu mëshirimin, e me lavd të emrit tënd, të dobëtve jepu shërimin. Kështu trupin jashtë dërmoje, nënshtroje agjërimeve, Dhe mendja e përkorë t'i shmanget njollës së fajeve. Ndihmo Trini e lume, na lejo njëni e vetme, për të tu të jenë të frytshme këto dhunti frenimi. Amen. Antifona e parë. Sikurse gjarpri në shkretëtirë, ashtu do të lartësohet edhe Biri i njeriut. Psalmi 110, Mesia mbret dhe meshtar. I tha Zoti Zotit tim, Rri në të djathtën time, derisa t'i vë armiqtë e tu shtrojë për këmbët e tua. Skeptrin e pushtetit tënd, Zoti do ta shtrijë nga Sioni, sundo midis armiqve të tu. Ty të përket më i larti pushtet në ditën e fuqisë sate, në shkëlqime të shenjta nga kraharori para yllit të dritës unë të linda. Zoti u përbetua, assesi s'do të pendohet. Ti je prift për amshim në mënyrën e Melkizedekut. Zoti është në të djathtën tënde, i dërrmon mbretërit ditën e zemërimit të vet. Në udhëtim ujë do të pi prej përroit, prandaj lart do ta ngrejë kokën. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Sikurse gjarpri në shkretëtirë, ashtu do të lartësohet edhe Biri i njeriut. Antifona e dytë. Ti o Hyj i gjithësisë, mbro e liro, ruaj e shpëto. Psalmi 114. Mrekullitë e daljes prej Egjiptit. Kur Izraeli doli nga Egjipti, shtëpia e Jakobit nga populli barbar, Judeja u bë shenjtërorja e tij, Izraeli zotërimi i tij. Pa deti dhe i bëri rrugë, Jordani u kthye prapazi, malet kërcyen si desh, kodrat porsi qengja delesh. Ç'pate o det që ike, e ti o Jordan që u ktheve prapazi? Ju o male, pse kërcyet si desh e ju o kodra porsi qengja delesh? Dridhu o tokë para fytyrës së Zotit, para fytyrës së Hyjit të Jakobit, që shndërron shkëmbin në liqen ujërash, edhe qetën në burim uji të gjallë. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Ti o Hyj i gjithësisë, mbro e liro, ruaj e shpëto. Antifona e tretë. O Krisht, i gozhduar në kryq për shkak të mëkateve tona, i shtypur nga e keqja e botës, me anë të plagëve të tua ne jemi shëruar. Kënga krahason me letrën e parë të Shën Pjetrit Apostull, kapitulli i dytë, rreshti 21 deri 24, vuajtja e vullnetshme e Krishtit, shërbëtorit të Hyjit. Krishti pësoi për ju duke ju lënë shembullin. Që dhe ju t'i ndiqni gjurmët e tija. Ai që mëkat nuk bëri dhe në buzët e tija nuk u gjet gënjim. Ai që i fyer nuk hakmerrej me fyerje. Dhe i salvuar nuk kërcënohej. Por ia lëshonte çështjen e vet. Atij që gjykon me drejtësi. Ai në trupin e vet i mori mbi drurin e kryqit mëkatet tona. Që të vdekur për mëkate të jetojmë për drejtësi. Me vragat e të cilit jemi shëruar. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. O Krisht i gozhduar në kryq për shkak të mëkateve tona, i shtypur nga e keqja e botës, me anë të plagëve të tua ne jemi shëruar. Lexim i shkurtër marrë nga Veprat e Apostujve, kapitulli 13, rreshtat 26 deri në 30 a. Vëllezër, neve na është drejtuar kjo fjalë shëlbimi. Sepse banorët e Jeruzalemit dhe krerët e tyre nuk e pranuan Jezusin dhe duke e dënuar për vdekje i çuan në vend fjalët e profetëve që lexohen çdo të shtunë. Edhe pse nuk gjetën në të kurrfarë arsye për të qenë i dënuar, kërkuan prej Pilatit që të vritej. Pasi kryen gjithçka ishte shkruar për të, e ulën nga kryqi dhe e shtinë në varr. Porse Hyji e ngjalli prej të vdekurish. Përgjigja e shkurtër. Kundër teje mëkatuam, ki mëshirë për ne o Zot. Kundër teje mëkatuam, ki mëshirë për ne o Zot. Dëgjoje o Zot zërin tonë. Ki mëshirë për ne o Zot. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Kundër teje mëkatuam, ki mëshirë për ne o Zot. Kënga ungjillore Magnificat, Antifona. Kur të jem lartësuar nga toka, do t'i tërheq tek unë të gjithë njerëzit. Kënga Virgjërës së Lume sipas Lukës, Ungjilltar, kapitulli i parë. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brohorit Hyjit Shëlbuesit tim. Sepse shikoi me pëlqim mbi shërbëtoren e vet të përvuajt. Që se që tani të gjitha breznitë do të më quajnë të lumtur. Sepse punë të mëdha bëri për mua Hyji i Gjithëpushtetshëm. I shenjtë është emri i tij. Mëshira e tij brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoi fuqinë e krahut të vet. I hodhi poshtë qëllimet e krenarëve. I rrëzoi princat prej fronëve të tyre. E i lartësoi të përvuajturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin ç'të hanë. E të pasurit i nisi duarthatë. I ndihmoi Izraelit shërbëtorit të vet. Duke e sjellë në mend mëshirën. Si ua pati premtuar etërve tanë. Në të mirën e Abrahamit e të pasardhësve të tij në amshim. Lavdi Atit, e Birit, e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë jetës. Amen. Kur të jem lartësuar nga toka, do t'i tërheq tek unë të gjithë njerëzit. Lutjet e besimtarëve. Lavdi qoftë Hyjit i cili popullin e zgjedhur e rilindi nga fara që nuk prishet me fjalën e vet, e cila mbetet përgjithmonë. Atij t'i drejtohemi me përshpirtëri të përvuajtur. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Dëgjo o At i butë, lutjet të cilat po t'i drejtojmë për mbarë popullin tënd, që të ketë dëshirë më shumë të ngihet me fjalën tënde sesa me ushqimin trupor. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Na mëso që popullin tonë si edhe të gjithë njerëzit t'i duam sinqerisht pa dallim dhe në mënyrë vepruese, që ta ndihmojmë një ndërtim të përhershëm në paqe e në të mirë. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Shikoji të gjithë ata që me sakramentin e pagëzimit do të rilinden, që si guri i gjallë ta ndërtojnë ty një shtëpi shpirtërore. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Ti me predikimet e Jonës, Ninivasit i bëre të pendohen. Me fjalën tënde mirësisht ktheji zemrat e mëkatarëve në rrugë të shpëtimit. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Bëj që ata që po kalojnë në amshim nga kjo jetë, të dalin para gjyqit tënd me shpresë të gjallë në Krishtin, që të gëzohen përgjithmonë në lumturinë tënde hyjnore. O Zot, bëju i butë me popullin tënd. Ati ynë që je në qiell, u shenjtëroftë emri yt. Ardhtë mbretëria jote, u bëftë vullnesa jote si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na e jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të biem në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. Po të lutemi o Zot, Hyji ynë, na eja në ndihmë të mund të jetojmë e të veprojmë përgjithmonë me atë dashuri që e shtyri Birin tënd ta japë jetën për ne. Nëpër Zotin tonë Jezu Krishtin Birin tënd, që me ty jeton e mbretëron në bashkim me Shpirtin Shenjt Hyj, për të gjithë shekujt të shekujve. Amen. Zoti na bekoftë, na ruajtë prej çdo së keqeje dhe na udhëheqtë në jetën e pasosur. Amen.